Rrënie 2 muaj pasi bëri ndërhyrjen njeriu i parë në botë që kreu Ndërrunje 2 muaj pas ndërhyrjes si pari në botë që kreu transplantin e veshkës së derit. Personi parë që kreu një transplant të veshkës modifikuar genetikisht të derit, ka vdekur 2 muaj pas operacionit, ka thënë spitali që ka kryer procedurën. Ricard Rick Selman, 62 vjeç, vuante nga sëmundja veshkave në fazën e fundit përpara se t'i nënshtrohej operacionit në mars. Spitali i përgjithshëm i Massachusetts tha se nuk ishte asnjë tregues se vdekja e tij ishte rezultati i transplantit. Transplantet e organeve të tjera nga derat e modifikuar gjenetikisht kanë ndështuar në të kaluarën, por operacioni ndaj zotit Selman u përshëndet si një moment historik. Përveç sëmundjes së veshkave, ai vuante edhe nga diabeti tipi 2 dhe hipertensioni. Në vitin 2018, ai kishte një transplant të veshkës njerëzore, por filloi të dështonte pas 5 vitesh. Pas transplantit të veshkës së derit në 16 mars, mjekët e tij konfirmuan se ai nuk kishte më nevojë për dializë, pasi organi i ri u tha se funksiononte mirë. A i do të shihte përgjithmonë një si fener shprese për pacientët e panumërt që kanë kryer transplantën në mbarbotën dhe ne jemi thellësisht mirë njohës për besimin dhe gatishmërinë e tij për të avancuar fushën e ksenotransplantimit, tha spitali në një deklarat. Ta afërmit e tij thanë se historia e tij ishte një frymëzim. Ata thanë se transplanti nga kafshat e njeriu, i njohur si një ksenotransplant, u dha atyre 7 javë të tjera me rik dhe me kujtimet asaj kohe që do të meten në mendjet dhe zemra tona. Rik tha se një nga arsyet që ai u nënshtrua kësaj procedure ishte të jepte shpresë për mira njerëz që ka nevojë për një transplant për të mbijetuar, thanë ata. Ndërsa zoti Selman mori veshkën e parë të derit që u transmetua tek njeriu, ai nuk është organ i parë i derit që përdoret në një procedurë transplantimi. Dy pacientë të tjerë kanë marrë transplant të zemrës së derit, por ato procedura ishin të pasuksesshme pasi marsit dëgjon disa javë më vonë. Në një rast kishte shenja se sistemi imunitar i pacientit kishte refuzuar organin, i cili është një rrezik i zakonshëm në transplante.